para një muje kemi përfundu me filmin Adnan Kafazi. Besoj që ka me qenë premiera diku në nëntor e filmit. Aty unë e luaj një transvestit. Edhe i kum pas diku një 15 ditë gjyrim. Edhe 15 ditë thojt, jo mi mjellë, që mjellë, jo kështu, mi mjellë, po pra, sepse i kumë mësu këtë format, po mi bo me pak, li pak të diçka dhe me të najtë gjatë gjyrimit. Si me gjerë, po. Po, një dit përfundoj gjyrimi shumë vonë, edhe të nesër kisha marrë prapën mëngjes. Edhe tash, mi hek ato më përshqin fajt. Edhe thash asaj vojës, thash, a diçka le, po shkoj në shpi, edhe nesër vi. Vi edhe s'ki nevoj më ngjit. Mas pare, kur më shku në shpi, shakom hek, më zhvesh, sepse ish bajegi pun më zhvesh, me thoi se më dhimshin. Po zakonisht kur kipa nesë... i majnë preferot me të zhvesh dikush tjetër. Po dhe, po ke zhvete më zhvesh. Kujem nesit, kujem nisë për me shku në shesh gjerimit, mas pare këm taku i herë me një kujshin ljeft. Edhe ku që loj besimit? Durë të njëpë, po... Ja, i ke burë kështu dhe me pandemija. Preke qatë ljeftoj ljoqka, mësës... Dur të njëpa. Edhe a Iloqa ka da ka dalë me mu dhe të kjeri. Më thësha, mirë, dhe me këmë mujtë më shku me qelë kjeri dhe me hecë. Dhe thësha, mi mirë pa, thëjtë, që ashtu e më shku dhe, a, si Iloqa? Edhe në samafora, po të pritë. Iloqa ka edhe ma la gjonën, ku mi ka pa, tha që ka u bo. Qa mi thonë gjënë? Tha të mirë.